Përshëndetje, shikues të ndëruar, jeni me emisionin e Fit Foodit, këtu me mua është Gjeni Tunze. Yes. Edhe nëse njëhem fit, po me ftoft është. Ja, po thua jo këtu. Jo këtu e kena mirë standard. As nxeh, as ftoft perfekt. E kena qit një ujë, çtu me vlu, me një tenxhere. Edhe jena aty dosh çfarë më bë, me shti ato. Vot. Okej, okay, vot. Jo kena... vet, vot. Vot, okej. Okay. Kena mi vlu vot. Mi vlu vot. Domethënë është shumë e mirë. Pe diskutoj domethën këto që nuk ka vaj. Edhe më shumë sikur shumë njerëz se kanë nikë këtë. Asumlet. Është pak më nike. Po. Kena me punu me buk integrale 100% zez, së bashku me dritra, kena me qit disa pakës, vetëm kena me lyt djath të bardh, pa yndyr, edhe kena me lyt pakës buter që me japat proteinën. Edhe voja, edhe buteri, edhe për dekor i qesim domelmesa edhe misër. Yes. Ja nisim me vlu, po, tash e qesim ka dole, e qesim një herë, eventualisht i vynë, do më thonë, njën e zvu, mama ti mu njën e vojtë, të? Gjithë, ka me rujtë. Po, tash, du të ka dole shumë me shu. Kujdes të në? Ja, më stani, se... Ajtë. Që shtu, që më rohë, s'ka lidhe, ama tash e tjetërën. Edhe tash, gradualisht tjetërën, do më thonë e shujna njëjtën mënyrë. Yes. Shtu. Edhe tash, presim eventualisht një minut. Dhe më thonë, deri një minut, dy minuta, dhe më thonë, i vynë deri sa so vot, dhe më thonë, të paka shumë të nxehen mirë, po dhe më thonë, të vlohen, në atë mënyrën e vetë, deri sa, so, dhe më thonë, veja e kuqë është mirë, më, veja, dhe më thonë, e kuqë është mirë më smu terë. Më smu terë, pretjes. Paka shtu edhe deri sa të bëhet këtu, unë e muj me marë pjatën dhe më janis gradualisht me punu qëtu. Më thonë që të bukën që e ko marë, që shtot, unë me marë qëta që shtu. Edhe e marim një thik dhe shumë pak e lyna bukës qëtu të një ka një. Dhe qëta të heki qëtu, se pas kam bitë. Right. Që shtu. Besoj që një aftan edhe munem ta shqeto me largu pakës besoj që e që largojnë asë shtu edhe tash i marim pastaj kër i lymë shtu i marim vetë dhe i qesim për si për preparateve që jena të lu bukën. Mos fituat edhe pak? Ha? Mos fituat edhe pak? Ja, një aftan. Kom, po kom qef me lona shtut ma mirë, okay. Edhe ta sheshe se qysh ta mën, në më thonë bet, veja në përsi për bukës edhe djathit edhe puterit. Shtut, djathit është i forcë, është pa i ndyrë, në më nuk është qërshet shumë. Ti gënë qabona që shia, unë, mirë je. Mirë zgjith. Si gjithë moni fort. Gjithë drejtë nga rëthonë për njerëzve të mirë, nga jena mirë. Mësë bito me apë një lukë që aty, ose jo, shëkoj pas, super. Okej. Okay. Drejtë nga rëthonë për njerëzve të mirë, gjithë jemi mirë. A. Ata e dina. Shtu gjithë moni qesim pakës. Mm. Vesh ka pak, ka një gjysë lukë, vesh sa mja jep një shie puterit. Se zakonisht kuzhinierët nuk janë trash. Për zi. Ka që trash, ata të cilët janë trash, ata mbi gjitha nuk është që kanë që hojnë shumë. Janë pak ma shumë old school. Po, janë ma shumë në atë mënyrën, po du me thonë depresion, po janë në atë mënyrën që i ka bëjë gjithë shkafi bajat, pritojnë mu marë me fitness, apo kuptan?
Çfarë farë mënyre e kanë, më kuptan? Po pa ta... Kujtës, bra... E, ta është dohet veç më kullu kjo është, e? Më kullu edhe me mbetë për sipre, të më thonë, kësajnë ashtu. Ashtu? Kujtës. Super, kjo është mirë të na. Të na, ta lo ty, kështu dhe men, me thiki dhe ja, që fanë pak. Gjithë. Right. Edhe që ta... Falja për qafë është. Ja, më stani. Qështu ish pak ujë një hekim. Edhe besoj që... Super. Ja këna qëllu të tamën, o bo, dhe më thonë... Qysh na këna pas shef. Super është. Right. Edhe... Që është... Si në thonë... Dhe më thonë... Nuk ka ku me ditë sot që thonë bukuria artë, po kjo është që ashtu se është... Na, nuk po duke të... Shumë organike. Po, është shumë organike. Tash, mune me jashtë pak shtut, melmesa, rozmarin edhe rigon, edhe i marim pak shtut, misër. Aj. Sopër. Okej. Okay. Shtut. Sna duhet ma, jo? Ja? Shtut. Edhe pak shtut, edhe besoj që mjaftoj. Qëtu në paska pikë pakës, mirë është me pastru, ja hek langun, mirë është me pastru qëtu. Super. Në gjitha nuk është langu i misri që është diçka i damshë me majsem, po... Në, asë njëherë. Adin, gjina pak ma të mundohem të mbojmë sa ma shumë kujdes se se cili person që punon me kuzhinë duhet më pas kujdes edhe me pastërti duhet më pas kujdes edhe me dekor duhet më pas kujdes sidomos me dekor sidomos me dekor dekorin bi gjithashtu shtin me hunger ai thon am duket dashur më lan në punë çka unë do të ti e çpon aty çashtu çashtu Dhe më thonë kjo, a përshet se dhe më thonë e kena vëllu, dhe më thonë me një mas ekstrem, dhe më thonë ja kena qëllu në atë aspektin e vëllumit që e ka bo, edhe... Unë në fillim e nëva që duhet hala dhe pak për e pas që ja, ti jem ko. Mi afton. Right. Shumica e kuzhinjerave, dhe më thonë, edhe në Evropë, edhe të na, e përdorin Egg Benedict, po Egg Benedictu, dhe më thonë, kjo është si Egg Benedictu, po është pak ma i veçantë puna e fit foodit që kemi emisionin, për që ata dhe këmë dasht pak me bo ma speciale. Normal që bukën e kemi të zezë, kemi vetë, dhe gjithë shka dhe më thonë është në regullë. Ja, thjesht dhe më thonë, pa i ndyrë. Po, shumë herë është edhe është, thojnë ma gjithë shka fitë është gjithë shka mental. Po, nëse na një mentalisht mirë që na kënemi hangër bukë, ose nëse na kapa jo, se zakonisht pjesën tonë e kemë brumin, që tash nuk e kemë, po një kohë gjatë, për shumëll, parar si tonës ata e kam përdojnë shumë. Po. Të na është hala ka me të e s'kom hangër buk, ta mënë, edhe unë nuk jo më gji. Po kështë që i ka këta në atë një vend... Kjo më gjiët, me këta besëm që më gjiët. Pa, edhe ta është kur e shë bukën dhe ka... Mentalisht të mirë, pa tjetër në ta është që i ka krejtë senet me një vend, po ka hangër buk, kështë që është okej. Kështë që e provani, është shumë e mirë. Tash i erdhi fundi emisionit, po shkoj në pak mu ushtru të gjeni, se ja kom njësë veç ushtrimeve. Që? Ma ka bo, dy herë njavë, ka një orë një herë. Prej kur kem fillu, jo, dy herë jo. Pesë herë njavë. Prej kur kem fillu e kemi shtu, jemi pak ma mirë, po shihet. Gati, ne. A pak edhe dojmë ndru, senet, kena mi falë këmisha tani. Me kismet. Gjet. E, shikues të ndëruar, shihemi emisionin e radhës. Ćao, ćao.